Vota e emigrantëve është e frikshme për sistemin elektoral shqiptar pasi nuk mund të blihet, kështu është shprehur ministri Pandeli Majko gjatë rrjedhjes organizuar në nisjen e diskutimeve për platformën e diasporës, pjesë së cilës do të jetë edhe drejta e votës për shqiptarët jashtë ADEU-t. Kryeministri Edi Rama ka cilësuar votën e emigrantëve si një ilaç për kontestuesit e zgjedhjeve. Në trujezën e organizuar në nisjen e diskutimit për platformën e diasporës, pjesës të cilës do tjetë edhe drejta e votës për shqiptarët jashtë ADEU-t, Kryeministri Edi Rama u shpreh se e sheh votën e migrantëve si një ilaç për besueshmërinë e procesit zgjedhor në vend. Ka në Shqipëri për një mijë një arsye që në këndvështrimin ton nuk janë objektive, forca që kontestojnë zgjedhjet nuk ka një ilaç më efikas, se sa rritja eksponenciale e përfshirjes në proces dhe e pjesëmarrjes votim përmes përfshirjes së shqiptarëve jashtë kufive të Shqipërisë. Qeveria shqiptare vitin e ardhshëm njoftoi Rama do të kryejë regjistrimin e shqiptarëve jashtë ADEU-t. Duke vënë duke mungesën e politikave ndaj kësaj pjese të shqiptarëve, shefi i qeverisë tha se procesi që nisi vitin e shkuar do të përmbyllet në vitin e pagzuar si ai i Skënderbeut. Është një detyrë që ne e kemi marrë përsipër dhe që besojmë kështu siç jemi organizuar, do t'ja dalim ta realizojmë gjatë vitit të ardhshëm, të paktën në masën e vetë më të madhe. Synimi ynë është që në samitin e dytë të diasporës, ne të kemi realisht një rezultat konkret në fushën e regjistrimit të shqiptarëve jashtë ADEU-t, ashtu si kundër edhe të arrim të materializojmë disa prej masave kryesore që i vlejnë kësaj reforme. Si pas Ministrit të Shtetit Pandeli Majko, ky proces do të jetë nën monitorimin e kuvendit dhe për këto është ngritur në një komision pranë komisionit të jashtëm. Majko i ka shtyrë dorën e bashkëpunimit edhe Partisë Demokratike në këtë drejtim, ndërsa ka theksuar se vota e migrantëve nuk mund të blihet. Llogaritja si votues do t'i bëj politikanët më të vëmendshëm ndaj tyre. Kjo çështje do të kërkoj një bashkëpunim me opozitën, pa të cilën ky projekt nuk është i mundur. Vota e migrantëve është e frikshme, më thonë za, për sistemin tonë elektoral. Për këtë ka disa arsye, po përmend vetëm dy. Ajo nuk mund të blihet, ajo është thellësisht pro-perëndimore. Rama përshëndeti pjesëmarrjen në takimin e LSI-s, ndërsa tregoi se do të kishte dëshiruar që të ishin prezente edhe përfaqësuesit e PD-s. Dokumenti strategjik për mbas 75 pika dhe një prej tyre është ai i krijimit të agjencisë kombëtare të diasporës.